vezë të para në mënyrë antike nuk ishin ato të pulës. Historianët tregojnë që fillimisht Kartagjenasit ushqeheshin me vezë struci, ndërsa vezët e pulës sipas Platonit ishin pjesë e drithrave të zier, bazë e ushqimit të përditshëm. Etruskët përdornin jo vetëm vezët e pulës, por edhe ato të patës, mjelmës, thëllëncës dhe pëllumbit. Sipas mjekut grek Galeno, që ka jetuar në vitet 131-201 pas Krishtit, në dietën e një njeriu të moshuar nuk duhej të mungonte kurrë gryruri, veza zierfort, gjathi, zhardhakët, kërmin, tjerzat dhe mishi i derit. Për romakët, veza e pulës e shoqëruar nga buka, ullinjt e vera, ishin pjesë e ushqimit që duhet të hahej patjetër çdo darkë. Qatëherë, vezët kanë hyrë në mënyrën e përditshme, me të cilën do të prodhoheshin me qindra recetaj në shekujt pasardhës, si për shembull, supa e hebrejëve, pjata arabe, shumë e shpërndarë në Evropë mes shekullit 13 dhe 15. Kjo ishte përbërë me vezë të zjera, çikore dhe mish. Është aq e pranishme në të gjitha ushqimet që konsumojmë, sa pa të nuk mund të bëjmë dot asgjë. Për shekuj më radh, veza është konsideruar si ushqim për të larguar fatkeqësi dhe për të sjellë fat mbledhësit ose një shtëpi të re. Por mbi të gjitha, veza, simbol i lindjes së jetës, ishte protagoniste e festave të pranverës dhe pashkeve kristiane. Disa tradita kanë ardhur deri në ditët tona, si për shembull, riti për të dhuruar vezë të kuqe ditën e Pashkëve. Edhe antikët grek, babilasit dhe kinezët shkëmbenin vezë për të festuar ardhjen e pranverës. Në legjendat e egjiptianëve, keltëve, grekëve, fenikazëve, por edhe të popujve të Afrikës dhe Amerikës Latine, është situar gjithmonë një vezë lashtë kozmogonike, nga e cila ka origjinën universi. Në besimin hindus, krijuesi Brahma lindi nga një vezë e artë e bërë nga një miell, ndërsa për egjiptianët e lashtë, veza kozmogonike është bërë nga një patë. Në mitet greke, sumerët e babilasit besojnë se është bërë nga një perëndesh në formë të pëllumbit. Por, cila është më vjetër, veza apo pula? Vallaj, bra, është pula, se e ka bu ato. jo vuja, se vuja ka bu pulën. Ma mërmenja që pula. Pula ma vjetër. pula. Ka lindur në fillim veza apo pula, enigma që ka integruar filozofët në antikitetin grek, duket se ka gjetur një zgjedhje e saj të një grupi studiuesish britanik, të cilët, duke studiuar një protein në përbërjen e lëvoshkës së vezë, arritën në përfundim se ka qenë pula që ka prodhuar vezën dhe jo ana sjelltas. Studimi kishte për qëllim të shqyrtonte një protein të zbuluar në lëvoshkën e vezë. Kërkimi, i koordinuar nga profesor Colin Freeman i Universitetit të Sheffield, tregoi se si proteina në fjalë që gjenet në vezorët e pulës ishte në gjenet të përshpëtonte prodhimin e lëvoshkës së vezë në bark të shpendëve, duke lejuar që veza të formohej plotësisht në vetëm 24 orë. Vezët na furnizojnë me një sasi të madhe proteinash që përmbajnë të gjitha aminoacidet e nevojshme për qenjet njerëzore, përveç sasive të vitaminave dhe mineraleve. Por, çfarë thot profesor Nureddin Mestani, specialist për fushën e shpëndarisë në Fakultetin e Bujqësisë për vezët? Vezët karakterizohen me vlerë ushqyese mjaft të lartë dhe prej vetë faktit që në krahasim me lloje të tjera të kafshëve, ku organizmi i ri zhvillohet brenda organizmit nanës, të shpëndet organizmi i ri zhvillohet jashtë organizmit nanës gjithsesi në vezë, e cila i plotëson të gjitha kushtet me përmbajtjen e saj për zhvillimin e një organizmi të ri. Pra vlera ushqyese e saj është tetë e lartë dhe veza, siç e dimë gjithë, përbohet prej pjesë jashtë në lëvoshkës, prej pjesës të bardhës së vezës dhe prej pjesës të verdhës së vezës. Koncentrimi i lëndëve ushqyese kryesisht është i koncentruar në të verdhën e vezës, e cila paraqet pjesën më të ushqyeshme të vezës. Pjesa e bardhës po ashtu përmban lëndë ushqyese, të thënë proteinat, afërsisht sa dhe e verdha, por përmban më tepër ujë, më tepër lagështi. Dhe thashë që e verdha është pjesa më ushqyeshme, që përveç proteinave përmban edhe yndyrat, të cilat kanë rëndësi të madhe në ushqyerjen e njerëzit, dhe po ashtu lëndë të tjera ushqyese siç janë vitaminat, mund të themi lirisht gjitha llojet e vitaminave, të fillojnë prej aty në tërheqme në ujë dhe po ashtu edhe ato të tërheqme në yndyrë, ta zëmë vitaminat e B komplekse të gjitha, përveç vitaminës C, të cilën nuk e përmban.
Pashtu i përmban edhe lëndët minerale, të cilat janë të rëndësishme për të ushqyrit edhe të njerët, por edhe të organizmit të ri që zhvillohet në vezë. Tu përfshin hekurin, bakerin, zingun, kobaltin pashtu, fosforin e përmban mjaftë në sasit lartë, dhe që janë shumë të mirë së ardhëra për organizmin e njerë. Bruce Griffin i Universitetit të Surrey në Britani të Madhe është tërsisht i bindur se vezët nuk ndikojnë fare në zhvillimin e sëmundjeve të zemrës apo në rritjen e kolesterolit në gjak. Për të mbritur në këtë përfundim të botuar në revistën European Journal of Nutrition, krijuesi britanik ka analizuar 30 studime të ndryshme të bëra në 30 vitet e fundit. Efektet e vezëve mbi shëndetin janë një argument kontradiktor, por disa studime ofrojnë të dhëna që nuk janë normale apo të bazuara shkencëtarisht, ka shpjeguar Griffin. Për këtë arsye është i bindur se e vërteta është krejt ndryshe nga ajo që njerëzit dhe disa shkencëtarë të tjerë besojnë, se vezët rrisin nivelin e kolesterolit. Nëse kërkimet e mëparshme kanë arritur në përfundim se një vezë në ditë rrit rrezikun e vdekjeve të parakoshme, Griffin mendon se të konsumosh ka më shumë avantazh se rreziqe. Ndërkaq, po sipas tij, të hash vezë në mëngjes mund t'i ndihmojë personat të bien nga pesha. Të hash shumë vezë është e rrezikshme vetëm nëse je diagnostifikuar si një person shumë i ndjeshëm nga kolesteroli. Për të gjithë të tjerët, mund t'i konsumojmë pa frikë, sigurisht jo më shumë se 7 në ditë, ka saktësuar ai. Ajo ka normalisht edhe veti shëruse. Por arsye se përdoret edhe të moshat e reja, edhe të moshat mesatar normalisht edhe të moshat e vjetra. Me përbërjen e saj, ajo ndikon mjaft në regjenerimin, gjithsesi në rritjen e organizmit. Dhe ta zonë sportistët që i përdorin mas te për mi vesët. Do në thonë për zhvillimin e muskujve, zhvillimin e trupit, rritjen, dhe po ashtu edhe të vjetrit është konstatu se e ruan të pamurit, pra është si lëndë që ndikon për rritjen e të pamurit të njerës të vjetër, pra kataraktet e ndryshme që paraqiten, nëse e përdorim vezën krasi, më parë edhe gjatë kohës e pleshëris, do më thonë kjo dhe të ndimoj edhe në të pamurit më të mirë, pra gjithësisht në mos humbje në kohë të hershme të pamurit të njerët. Në shumë vende të Evropës, deri pas luftës së dytë botërore, shumë familje mbanin në shtëpi pulat që bënin vezë, tregonin ekspertët e historisë së ushqimit. Me një omlet të thjesht, me qep dhe erza, hante e gjithë familja, dhe kjo vazhdon të ndodh akoma, edhe sot në shumë vende të juglindjes aziatike, Afrikë dhe Amerikën Latine. Vetëm gjatë javës së Pashkës mendohen se konsumohen 300 milion të tilla në ditë. Konsumatorët më të mëdhenj të vezëve në botë janë japonezët. Ata konsumojnë rreth 350 vezë në vit, thuajse një në ditë. Për ta, veza është ushqim i rëndësishëm, një lloj saurizi. Në të gjithë botën, vezët e pulës janë ato që konsumohen më shumë, ndoshta për arsye se janë edhe shumë të ushqyeshme. Kapaciteti i këtij objekti është 24.240 copë pule vojse. Për momentin gjendem në një objekt ku pulat janë në shpicin e prodhimit dhe tash për momentin maksimalja prodhuese është 93%. Kapaciteti i objektit, thamë më herët, hibridi i këtyre pulave është hibrid Isa Brown dhe në këtë objekt to qëndrojnë zakonisht 12 muaj, pra sa është edhe llogaria ekonomike. Këto mund që ndrojnë edhe me gjatë, mirë për llogaria ekonomike për ne është vetëm 72 javë, po minus 18 javë që është në rritje, ose një vjetë në prodhim. Ushqimi kryesisht përbohat prej ushqimit koncentrum, në ta marrin pjesë lojët të ndryshme të bimve, si që është misri, bërësia sojës, bërësia lullet djelit, dhe materjet minerali vitaminozët. Çdo gjë që është e nevojshme për organizmin, për prodhim, për mbajtjen e jetës dhe për zhvillimin e këtyre pulave gjatë procesit të prodhimit. Për një vit mundet me prodhu diku rreth 315-320, varet prej hibridit dhe seleksionimit të pulës. Çfarë lloj hibridi është ai? Po zakonisht ne tash i kemi edhe si me standard evropian. Ashtu sa marrin në Evropë, marrim edhe ne. Kur të mblidhim këtu, i marrim edhe i dërgojmë në sortirim, në klasifikim të vezëve faktikisht, atje e klasifikohen si mas peshës në disa klasë.
Këtu jemi në objektin e klasifikimit të vezëve, pra vezët që vinë nga prodhimi, vinë në këtë objekt, kalojnë për këte maqinë sortiruese dhe klasifikohen në klasë të ndryshme. Këtu jemi 5 klasë, zakonisht të klasifikimi bëhet si mas gramazhës. Klasa parë ka gramazhë më të lartë, e dyta dhe kështu më radhë, dhe të pesha më vogël. Pas klasifikimit, paketohen, paketat me vezë, kalojnë në depo dhe nga depo ja shkojnë për transport për treg. Rrugja në depo është dikur deri në, për shembull, nëse kemi vezë që grumbullohen, që nuk ka shku në treg, atëherë ato e ruhen në një temperaturë prej 4 deri në 10 gradë. Nëse ato mbrenda ditës, atëherë mund të ruhen në deri në 15-16 gradë Celsius. Por sa konsumohen vezët në Kosovë? Kemi vezë mjaft freskëta, cilat i konsumojnë konsumatorët shumë, edhe jënë të kënaqen shumë me produktet që i bimni. Rreth 2000 vezë në ditë shkojnë. Të sëta ma studentat, ma shumë të jëzë ma letë po përgatitën. Shumë, definitivisht që një sen, një ushqim shumë që na duhet një jetën e përdiqme dhe i konsumoj mjaft. Vezët i konsumoj shumë edhe shumë qërishme. Vezët mund të përgatitën në mënyrat të ndryshme, por qësia saj, si pas profesor në rëtinit, më së miri ruhet nëse konsumohet e zjerë. Sa i përket vlerës ushqyese, vlerën ma komplete ushqyese veza ka nëse përdoret si e zirë. Dhe kjo që thash mund të tretet nga organizmi dhe të shfrydzoj organizmi për dy orë. Nëse e skuqim, i shtonë edhe në dyrat, edhe do të ullet cilësia saj, edhe efekti danshëm, mos mendojmë që do të ketë një efekt me njerë danshëm ma që të matë, por do më thonë në krasi me vezën e zirë, efekti saj danshëm mund të paracitet. Dhe ma gjatë treti atyre është gjithësi shfrydzimi i tyre i vezve të tila në organizëm. Por arsye se ju e dini që veza ka përdorim të gjërë në të ushqyrë të popullatës. Pregaditen edhe lëngje nga veza, pregaditen edhe supa, pregaditen edhe ushqimet ndryshme, pregaditen edhe ëmbëlsira, akullore pregaditen nga veza. Kështu që ka një përdorim mjaft gjërë. Por vlera asaj është ma rujtur nëse zihet. Por edhe zirja, do më thonë, ka efektet ndryshme, a do të azim në vezën pak, a do të azim një komat gjatë dhe preferohet që zirja tjetë të më thonë mesatare, ku preferohet që kur i zim vezët të udhën sparin ujtë të ftoft dhe kohat logaritet për zirje prej kur fillojnë fluska të ujtë, do më thonë të vloj ujtë. Dhe e kohë duhet tjetë 3-4 minuta. Po ashtu, ajo përdoret gjërësisht edhe në kosmetik. Kështu, pelhura e vezë pulëve të thara përdoret gjërësisht edhe si një nga elementit bazë të shamponave dhe maskave të bukurisë. Këtë maskë këna ba me 3V, në bartë e këna nda vetëm të kështit, vaj rëcinos, edhe vaj ulliri, një maskë është cila është prej grurit është shumë e mirë, i ka këtë vitaminat që ka i do një flokot. Je vitamina flokot edhe një shkëllqe flokot. Më pëlqenë sepse floku jam është shumë më i shkëlqyrë, i ushqyrë dhe më butësi. Pra, si që tha me herët, vezët kanë shumë vlera ushqyëse të domosdoshme për shëndetin e njeriut dhe gjitha ajo që ju mbetet juve është i konsumoni ato.
sendviçi me tunë ruan shikimin. Me kivi kundër sëmundjeve të zemrës. 3 litra ujë në ditë për rigurën e veshkat e fshikës. Nëse shpesh konsumoni sendviç apo sallata me tunë, do të keni me pak probleme shikimin, theksojnë hulumtimet e fundit e shkencëtarëve. Konsumimi i shpeshtë i mishit të peshkut, përfshirë edhe ato të konservuar dhe ushqimet e tjera që përmbajnë acid omega 3, zvoglojnë rrezikun nga humbja e shikimit për 42%. Kështu, ka konstatuar studimi nga Universiteti i Harvardit. Degenerimi makular është shkasi kryesor i humbjes së shikimit të njerëzve të moshuar se 50 vjeç. Ekipi studiues kishte analizuar të dhënat e marra nga 38.000 gra për mënyrën e tyre të ushqyerit, përfshirë konsumimin e acidit omega 3 dhe omega 6, ndërsa rezultatet kanë treguar se grat që kishin konsumuar vaj peshku ishin më pak të rrezikuar nga dëmtimi i syve dhe shikimit. Një studim në të cilin marrin pjesë 43 vullnetar me nivel të lartë të yndyrës në gjak, ka treguar se nëse konsumohen nga 2 kivi në ditë, rritet dukshëm niveli i HDL-s, kolesterolit të mirë, vitaminës C dhe E, nësa zvuglohet niveli i përgjithshëm i kolesterolit dhe LDL-s, kolesterolit të keq. Në bazë të rezultateve, autorët e studimit kanë ardhur në përfundim se konsumimi i rregullt i kivit ka efekt pozitiv në statusin antioksidues dhe vepron kundër faktorëve të rrezikut për zhvillimin e sëmundjeve të zemrës dhe enëve të gjakut te personat me hiperlipidemi. Konsumi i pagët i ujit dhe infektimi me lloje të ndryshme mikrobash, të cilat prodhojnë enzime, janë nga faktorët kryesorë që zhvillojnë zmadhimin e gurëve në veshka dhe fshikës. Se çdo person ka nevojë për 2 litra ujë në ditë. Të sumuarit me gurë në veshka dhe fshikës duhet të pinë 3 litra ujë në ditë. Konsumi i pagët i ujit dhe infektimi me lloje të ndryshme mikrobash, të cilat prodhojnë enzime, janë nga faktorët kryesorë që zhvillojnë zmadhimin e gurëve në veshka dhe fshikës.